Në transportin detar, impakti I pandemisë është pasqyruar më së shumti në sektorin e udhëtarëve, për shkak të kufizimeve të lëvizjes së lirë të qytetarëve. Nga 878.678 pasagerë që kanë përdorur transportin detar nëpërmjet portit të Durrësit gjatë vitit 2019, gjatë vitit 2020 janë regjistruar 311.302 udhëtarë në total. Tragedet e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ankona e kthim kanë kryer 768 lundrime me vajtje ardhje gjisej, ose 284 lundrime më pak se në vitin 2019. Kështu bën të ditur në një postim në faqen zyrtar në Facebook Autoriteti Portuali Durrësit. Tragedet e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ankona e kthim gjatë vitit 2020 kanë kryer 768 lundrime vajtje ardhje gjisej, ose 284 lundrime më pak se në vitin 2019. Dhe kjo mësohet se I atribohet situatës së pandemisë. Muajt e gjatë të pandemisë dhe vendimet e heparseshme të qeverisë së vendeve të Europës për kufizimin e lëvizjes së udhëtarëve kanë shkaktuar dhe rënjen e numrit të pasagjerëve, si dhe mallrave me tragjede. Sipas të dhënave statistikore nga APD, gjatë vitit që u mbyll, nga kamionet dhe trajleret që u transportuan me tragete drejt portit të Italisë dhe anasjellës, janë përpunuar afërsisht 791.000 ton mallra të ndryshëm, ose vetëm 86% e asaj të vitit të kaluar. Tragetet kanë transportuar 67.219 kamion dhe trajler gjatë vitit 2020, ndërsa numri I udhëtarëve kanë dalur në shifrën 311.302. Gjatë vitit të kaluar e në vazhdim në terminalin e tragjeteve janë zbatuar masat standarde sipas udhëzimeve të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë në kushtet e kufizimeve dhe kontrolleve për parandalimin e COVID-19.